Kam dëshirë të pyesim pak Florim Gashi, është një shqiptar në Zvicër, i cili ka tre supermarketet më dhaja. Pra, janë shumë të më dhaja supermarketet i ti, i ka në Byl, në Friburg dhe në Vaud. Kam qenë edhe kemi bërë një reportaj me Florimin. Dua ta pyes se si po shkon puna tashi me Florimin, me supermarketet e ti, se është një fluks i papar. Pra, një fluks i papar. Supermarketet, si që din gjithë bota në Zvicër, nuk janë të mbyllur. Shëndetja. Ku je, bos? E mirë, si je? Mirë, ti si je? Mirë, të ndetë. Florim, onë edhe ti mduket i pas mishtu ka 5 kilë mduket. Pak ma shumë, se më konë vishë 5 mirë. Pak ma shumë, ha? Si je, si po kalon? Mirë, mirë, të ndetë. Familjen i ke mirë gjithë? Krejtë mirë. Në Kosovë i ke mirë gjithë? Mirë, mirë, të ndetë. Shqyër, gëzo, mirë, falemderit. Krejt mirë. Po, si jemi keq, Florim, po nga ga mundu pak kjo koha, kjo situata të ashi në këto kushte që jemi, edhe misionet nga ka ndryshu, po nga ka ndryshu gjithë jetën, në fakt sistemin e jetës e ka ndryshu, jo vedhe mua, po besoj gjithë botës. Êshtë për krejt botën, shka me vë. Shumë e vërtet. Florim, këm dasht me t'inkuadru pak në lidhje me mua që të pysim pak i kjetër supermarkete të mdhaja në Zvicër dhe desha me dita, po mund është mja dalë, si po shkën puna, nuk i ketë mbyllur pa shteti, nuk i kam mbyllur supermarketet. Njerëzit janë të lëshuar gjithë për të blerë, a ke furnizim, a ke hargjës, për i bi shkur të shqip për popullin. Si për, a ke shtuar forcën e punëtorëve, pra, apo mundën i mja darë, apo jo? Se për këtë market të vëtur, ha, nuk ka në klientët më bëhë kur farë panike, se kemi në furnizu në krejtë, nuk mungën disët kur gjo. Edhe një kod gotë kemi rezerva shumë që nuk ka më mungu. Bravo. Rritje qmime nuk ka, asë nuk do të ketë mujta ashumë. Bravo. Shtu që e kësha pas vështë një lutje të klientët, që me respektu reglat marë një për familjes që shëllu për shtetit Zvicrës. Që do të thotë? Me ardhë? Në vjekeq. Në vjekeq kër i nalë me para marketit që në pilojnë me hika 2-3, se duhet është regull një me hije tjertë më prit. Bravo. Kërkoj falje. Ja, për këtë pjesë më zvikeq. Për këtë pjesë më zvikeq i dashur fare, sepse është regull edhe ligje dhe duhet ta respektojmë. Për nëjëshe, kemi punëtor shumë shtes, personeli, janisën 5 me nxjes, e krynë kur duhet me kry punën, kur gjë nuk mungon, gjdo sen është si për farë. Bravo. Që në konë një gërë me bone, fa shtrejqen e në tishka se ka rezerva bëllë, atë kur gjë nuk mungon, atë nuk e lejojmë këtë kohë kërpon me hypë qmime, po flasë për marketet e tonë. Bravo. Dhe ta mojmë kështu si që jeni. Kështu si që keni mësuar klientelen, pra me çmimet normale që keni pas, nuk rritën çmimet. Mështëria po vinë të maskuar brenda, ose stafi juaj është i maskuar, keni disinfekcion, keni regullat pra me maska shërbimin, apo... Po, çdo regull që e lupë Zvicra, e kemi këtu. Bukur. Me maska, me dorëzda, me disinfektim, krejtë, me thonë, qysh janë regullat i kemi. Bukur. Nuk lejojmë me hinë shumë njerës, është ligjë Zvicrës, edhe unë për të mirën e klienta, për të mirën e personelit, për të mirën e çdo kujt. Bravo, shumë mirë. A kuptojnë edhe ata. Bravo, okej, shumë bukur. Në qofë se nuk e njëf dikush, Florimin e kemi patur reportaj, kemi shkuar, kemi vizituar në supermarketet e ti, tre supermarketet, mjafton të futin një YouTube të klikoni Florim Gashi, ose të kopë marqe, e do më thonë Gashi International Food. Po. Edhe shikoni një YouTube supermarketet e mira që i ka në Zvicër, Florim. Florim, pra, une gëzohem që jeni mirë, me shëndet mas pari. Shëndet. Edhe gëzohem që po vazhdojnë puna mirë, po respektojnë i këshillat, po respektojnë tamam çmimet, gëzohem që e kembajt tamam si që duhet, pra nuk janë rritur çmimet për klientelen dhe për popullin anën banë Zvicrës. Jo, ne jemi tani në shërbim të klientëm, nuk jemi për me... rikë qmime për me këshu me fitu, diska me profitue. Bravo. Gjdo sen është. Burat e mirë, qështu e kanë, Florim? Personeli jo nësës, asë nuk e banë pa uzën kërë, si që duhet me bra, asë nuk e këshurë orën ku janë njësë, kur e krynë, do me thënë, gjdo sen është mundë shumë për më konë krejt në regullë. Së po flasë për menagjera që pripojnë ka 5 vështorë punë dhe janë 10 punë,
i falenderoj Zotin, personelin, krejt në rregull është çdo sa. Veç i lutëm pa panik, pa kujdes, ka çdo kund sa dush material. Bravo. Kështu personalisht ti apo ke pak frik Florim nga kjo situatë? Po jam frik. Duhet të morut të kjo situatë, po apo e ke kthy frikën në respekt? Domethënë se në Kosovë keni kthy frikën kam respekt po thoni. Jo. Unë Zoti ta fal një herë jetën, Zoti ta merr. E vërtet është. Shkojmë me parim. Zdo kushtë bin. Shumë e vërtet. Më thonë nuk kam frikë, a i bodave nuk frikohet. E vërtet është kjo. Dhe më thonë në shkojnë atë cilën, se e di Zoti kur ta ka avoj jetën, edhe di kur e merë. Po, gjësë qysh duhet e respektojmë regullat. Shumë e vërtet. Atëherë, të fala djemve, të fala nusës, shumë respekt për juve. Sukses e puna mbarë, inshallah keni shëndetet mira. Shumë falenderit shumë i dashur Florim. Respekt. Young Fizi, një big up për Florim Gashin, i cili është një burr i mirë, por biznesmen i suksesshëm dhe shumë i mirë. Falenderit shumë.